Task Force-a për shëndetit është mekanizmi më i ri që i shtohet ekipit e luftës kundër COVID-19. Kryeministri Rama në takimin e parë me grupin shpjegoi se antarët e tij do të monitorojnë në terren se sa respektohen masat. Ata do të njoftojnë policinë në çdo rast kur vërin mos mbajtjen e maskave. Rama kërkoi që të mos dëgjohen mesazhet e atyre që ai i quajti delirante që nuk besojnë rrezikun real që vjen nga virusi. Duan të jetojnë syhapur, po të shohin vetëm ato që kanë qejf të shohin dhe duan të dëgjojnë muzikë dhe jo të dëgjojnë zërin e arsyes, e kur ja u ndalon muzikën, dëgjojnë disa delirant, krejtësisht të dalë mundsh, që flasin për konspiracionin botror, ku Bill Gatesi kërkon të ju fusë qipa në trup, po i kërkohet thjesht të mos dalë nga shpia, pavën maskë. Një përgjigje Rama e pati dhe për kreun e shtetit Ilir Meta, që vendosin e maskës me detyrime, konsideroj si cënim të lirive të njëriut. Për të, që vetëm president i Republikës nuk është, nuk ka rëndësi fare. Asgjë tjetër, përveç se si të helmoj dhe të dëshpëroj popullin e vetë. Në mënyrë që pastaj, kur të vinë zgjedhje të mbledh çat mundet për atë SHPK-n e tij të falimentuar dhe të degraduar nga helmi dhe nga dëshpërimi. Kryeministri nuk i kurseu ironin edhe ndaj kreut të Partisë Demokratike, Lulzim Basha, i cili e ka akuzuar për keq menaxhim të situatës së COVID-19. Kapacitetet janë ezauruar, spitalet janë të imbushur. Këto janë skandale morale të pagëlltitshme. Në dy spitalet COVID, sot kemi 1/4 e kapacitetit bosh akoma, por Zoti e desh Shqipërinë që nuk erdhi Covidi kur i kishin këta në dorë gjërat. Rama përsëriti apelin për vendosjen e maskës dhe respektimin e distancimit social për të shmangur me çdo kusht një mbyllje të dytë.